Nga kjo është une deri në fund të muajit shtator, për çdo fundjavë, çdo fest kombëtare, kufiri mes Shqipërisë e Kosovës nuk do të ekzistojë. Sipas marrëveshjes së nënshkruar në 20 qershor, gjatë mbledhjes së përbashkët të dy qeverive, qytetarët shqiptarë në të dy anët e kufirit nuk kanë nevojë të tregojnë dokumentat policisë. Për këtë arsye, edhe pse fluksi i qytetarëve të Kosovës që kanë zgjedhur të pushojnë në Shqipëri ka qenë i lartë, nuk ka pasur vonesa në kufi. Po shifë se keni kalu kufinin e Morinit, i lupin dokumentat kërkun? Jo, në asnjë moment nuk na lupin dokumentat, kaluam shumë shpejt pa pikë problemi. Në basë marrëveshje që kanë bënë, çashtu keni nivel. Ku po shkoni tash? Në Ulqin pak. Në Ulqin, po. Po pse keni zgjedhur Shqipërinë me kalu për Ulqin? Malet. Dokumentat ajo kërkun kufi? Jo, në kufi jo veç këto të kontrollën rutinore që na bën. A duhet kjo lëvizja pa pangesa tjetër tani gjithë vitin, jo vetëm sezon derës? Ma mërmende që duhet. Veç qytetarët e Kosovës theksojnë sot preferonin që në çdo periudhë të vitit të mos kishin nevojë të regjistroheshin nga policia e Kosovës dhe e Shqipërisë. Peshën kryesore të turizmit në Shqipëri prej vitesh e mbajnë qytetarët e Kosovës. Sipas Instatit, nga janari deri në shtatorin e vitit kaluar, kanë hyrë në Shqipëri më shumë se 2.3 milion kosovar. Së ndryshe, hyrjet nga Kosova përbëjnë 49% të gjithë fluksit turistik të vendit.